Në hapësirën e intervistës së ditës, kam kënaqësinë të kem në komunikim të drejtë për drejtë ish-ministrin e drejtësisë Ylli Manjani. Zoti Manjani, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, ne sapo publikuam edhe denoncimin, pra, e bërë përsëri televizion nga një prej të rinjve të dhunuar përgjatë ditës së 17 maj, pra le të themi që pasoi shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Por pavarësisht të gjithë kësaj që ndodhi, në aktualitetin politik të javës që lan pas, po me sa duket dhe të asaj që presim, është pikërisht çështja e reformës zgjedhore. Pse është rikthyer më fuqishëm se kur, le të themi, ky diskutim mes gjithëse situata? Spanjer, më lejoni të përshëndes dhe unë denoncuesin e dhunës tek ju, sepse sa më shumë denoncues të dhunës të ketë, aq më mirë është. Kjo është një betejë propagande, me thonë drejtën, dhe është një betejë e shëmtuar. Një nga më të ndyrët që mund t'i ofrohet popullit shqiptar për konsum. Ajo që ka ndodhur me ngjarjen e shëmbjes kriminale, barbare të teatrit kombëtar, është një ngjarje e rëndë, është një ngjarje që nuk harrohet, është një ngjarje që nuk amnistohet, është një ngjarje që duhet mbajtur thellë në memorien tonë për të kuptuar se çfarë bën pushteti abuziv dhe çfarë bën sundimtari pa vota, duhet ta them këtë, i pazgjedhur në kurriz të popullit vet. Dhe ju kujtoj që ky sundimtar nuk është duke ruajtur shpinën e bardhë, por është duke ruajtur faqen e tij të zezë. Dhe kjo është një gjë që duhet denoncuar vazhdimisht. Tani vim tek përgjigjja e pyetjes së reformës zgjedhore, pra le të themi, mes gjithëse situatës teatrit kombëtar. Shikoni, të gjitha ngjarjet, pra ka 90 vitet e fundit, po themi, ka patur një përpjekje provokuese të vazhdueshme politike, sigurisht në shërbim të një taktike apo të një skenari politik, që gjithmonë më shumë po përvijohet nga ana e Zotit Rama. Zoti Rama ka hyrë në betejën e tij me publikun shqiptar, me popullin shqiptar, për të qëndruar në qeveri për të zgjedhjeve të 2021-shit. Ky është qëllimi i tij. Qëllimi i tij është pra që të kërkojë një mandat të tretë dhe ta rrëmbejë mundësisht të mandat të tretë, siç ka bërë dhe me mandatet e tjera. Ky është objektivi i tij politik. Në funksion të këtij objektivi, sigurisht tashmë vendi duam s'duam ne ka hyrë në fazë terminatore, në kuptimin politik të fjalës, jemi një vit para zgjedhjeve në kuptimin e datës kalendarike kushtetuese. Kështu që me sa duket kanë filluar të përvijohen linjat e para politike se si do hyet në zgjedhjet e ardhshme. Natyrisht është në interesin e drejtë për drejtë politik, taktik, të Edi Ramës që opozita të qëndrojë sa më larg popullit, opozita të qëndrojë sa më e përçar, opozita të qëndrojë sa më larg veprimtarisë organizative për zgjedhjet e ardhshme të këtij vendi. Qëllimi është që e përsëris opozita të hyjë në zgjedhje sa më e përçar të jetë mundur, sa më pa program dhe sa më pa ide që të jetë mundur dhe sa më larg elektoratit. Ky është qëllimi i Edi Ramës. Dhe në këtë funksion, 10 ditët e fundit të tij kanë qenë absolutisht ngjarje që kanë provokuar rënd emocionin politik të opozitës, përfshi këto dhe shëmbjen e teatrit, që ishte ngjarje më e rëndë jo thjesht për opozitën, por për popullin shqiptar, por për fat keq populli shqiptar nuk futet në llogarin politike të kryeministit të vendit, të atij që quhet kryeministër formalisht. Dhe këto janë dëme kolaterale, duhet ta themi, këto është një dëm kolateral i konsiderueshëm që i ka ardhur kulturës kombëtare, që i ka ardhur popullit shqiptar, por që në fakt është një dëm me llogari të pastër politike. Domethënë kjo është thelbi i gjës. Nëse nuk kuptojmë këtë ose nëse anashkalojmë këtë, do të thotë që nuk e kemi mendjen në mësim. Nga kjo pikpamje, i gjithë organizimi social tashmë është në funksion politikës. Duam s'duam ne kështu funksionon. Kështu që thirrja ime është në radhë parë për opozitën e bashkuar, e përsërisë të e bashkuar, sepse një opozitë për çfarë nuk i duhet askujt. Sipas jush jemi në ato se ka qenë aluduar kjo, është aluduar nga disa zëra ditët e fundit. Janë spekulime sipas jush apo nuk ka vërtet një strategji të unifikuar të opozitës?
Nuk di të ba them këtë, sepse unë nuk jam afër këtyre gjërave, por dukshëm është që opozita të paktën vizualisht është e bashkuar, do ishte më mirë që t'ishte edhe në mesazh e bashkuar, dhe mbi të gjitha unë mendoj që opozita e bashkuar duhet të filloj të merret me Shqipërinë, me problemet e Shqipërisë. Pra nuk mund të rrinë në një sallë të mbyllur, as në një bulevard. Shqipëria është më e madhe se sa kaq. Që do të thotë? Shqipëria është më e madhe se sa Tirana. Që do të thotë është përgjegjësi direkte, politike dhe organizative e opozitës bashkuar, e cila është pas një diskutim, ka qenë dhe është shumica e popullit shqiptar. Edhe unë nuk merrem me sondazhe dhe nuk dua t'i besoj sondazhet, por ju lexoj vetëm rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2017. Ishte viti kur zoti Edi Rama politikisht ishte në kulmin e tij. Dhe në kulmin e tij, në qoftë se opozita, partitë e opozitës sotme do ishin të bashkuara, zoti Edi Rama do ishte në opozitë. Kjo është e thjeshtë. Është matematikisht dhe politikisht korrekte kjo. I lëm sondazhet, po themi, po marr rezultatin e 2017-s. Me rezultatin e 2017-s, partitë e opozitës sotme, po të ishin të bashkuara, zoti Edi Rama nuk do ishte aty poshtë. Kjo është pare thjeshtë. Dhe nuk mendoj që mas 3 vitesh konsum dhe super skandale të qeverisë, që ka hyrë tashmë në vitin e fundit të saj, janë shtuar votat. Nuk, dhe më thënë, këte as marxisti dështak Knut Klekenstein nuk e beson. Kështu që në këtë pikpamje, them që opozita e bashkuar është shumica popullsisë. Dhe si shumicë, si e tjilë, aja duhet të përfaqësoj shumicën e popullsisë me mend në kopë, me mençuri, dhe duhet t'i afrohet sa më shumë tjetër mundur aty ku është shumica e popullsisë, aty ku janë shumica e hallave. Unë nuk e ftoj opozitën që të braktisë kauzën e teatrit, e bashkohem me opozitën për të mbështetur aleancën për mbrojtjen e teatrit, ashtu, por më shumë bashkohem me opozitën për detyrën e saj politike, publike, për të përgatitur vendin dhe popullin shqiptar për zgjedhjet e ardhshme. Rrugë tjetër nuk ka. Rrugët e tjera pastaj që kujtun do marri marme, ato burat rëmbej marme, ato kujtun se qëfar këta më abete kot, janë pjellë një propagande e cila nuk qonë asë gjekundi. Thelbi është që vëndi duhet përgatitet për zjedhe, opozita i ka të fituar zjedhe, kështu që nuk ka asë një asyje që të vendoset në panik. Por, duhet rrisë garancit, duhet marri masat, duhet përfundoj këtë reformë zjedhore që ka njësur, e cila nuk është më e mira, nuk ka për qenë më e mira atinit bindu. Dalemi pak të garancit, ndjesë ju ndërpres. Po, duke u ndalur tek reforma zgjedhore dhe zhvillimet e fundit që ka pasur ditën e sotme, ka pasur një letër që është publikuar nga zoti Bylykbashi, zoti Vasili, drejtuar zoti Gjiknuri dhe zonjës Ajdari, pra për një propozim për një takim për reformën zgjedhore të hënën. Më pas ka pasur një reagim nga majoranca, që rëndësi ka kjo është lënë të martën, pra le themi, takimi i radhës i këshillit politik. Çfarë garancish ka? Kujtojmë këtu janë disa pika shumë thelbësore, mes tyre çështja e kolegjit zgjedhor, çështja e qeverisë tranzitore që kanë hasur në jonë e hapur të majorancës. Çfarë garancisht dhe çfarë kuptimi ka që të riulen në tryez, pra le themi pas disa ditës shkëputje, në kushtet kur joja vazhdon? Amela, tani, ne duhet mendojmë se si zgjidhet problemi, jo si futet në ngërqin e radhës. Do t'i marim gjërat me radhë. Kush është objektivi politik? I joni, i përbashkët, besoj që dhe i partive, po të themi i popullit shqiptar. Objektivi politik është që në rrugë parë të rikthej parlamentin pluralist, i cili mungon. Sot, duke filluar nga parlamenti dhe gjithë struktura administrative që paguat me parat e njerëzve, pra njerëzit paguajnë, për një sistem monist, pun e krye, nga qendra në bazë, nga pushteti lokal në pushtet vendor, të gjitha institucionet e shtetit, reagojnë në mënyrë moniste. Në qoftë se urdhëron kryeministri, strukturat e shtetit përgjigjen politikisht, pa asnjë lidhje me ligjin shqiptar. Ky është halli më i madh që ka zënë popullin shqiptar. Kështu që nga ky pikpamje objektivi politik kush është? Të rikthejmë një herë pluralizmin. Duhet të rikthejmë pluralizmin në parlament, aty ku merret vendimi. Pra populli shqiptar duhet përfaqësohet realisht. Dhe jo të përfaqësohet me njerëz të dalë nga markata e peshkut apo nga markata e deputetëve. Kjo nuk funksionon. Markata e pilafit me fruta deti dhe parave të ngrota të pushtetit është pislëk. Nuk është parlament. Që në këtë pikpamje, një orë më parë
duhet shkojmë drejt kësaj, pra të garantojmë që të kthejmë parlamentin pluralistin. Pastaj të fillojmë të mendojmë që në këtë parlamentin pluralist, me siguri do kemi dhe rotacion politik, do kemi dhe rotacion politik, sepse shumica popullsisë drejt kësaj po shkon, atëherë do duhet të fillojmë me reforma të mëdha. Por ky është objektivi, mos harrojmë të gjë. Qëllimi është të rikthejmë njëherë pluralizmin, sepse ka ikur pluralizmi. Jemi realisht, de facto, jemi në një shoqëri, në një situatë politikisht moniste, ku ende lejohet sa për spruca demokratike fjala për të folur, ja si që flasim në bashkë. Në media ose rrjetet sociale. Por në qëpëse kjo situatë vazhdon kështu, po prapë, në qëpëse kjo situatë vazhdon kështu, shumë shpet nuk do ta kemi edhe këtë, nuk do ta kemi më, do quhet luks dhe fjala lirë, dhe kjo pastaj do ishte fundi i çdo lloj ideje për një shoqëri demokratike. Prandaj është përgjegjësi e hapur, e pastër, mendoj unë, e partive politike që përfaqësojnë shumicën e popullsisë që të çojnë vendin drejt zgjedhjeve, të përgatisin vendin drejt zgjedhjeve. Ndoshta nuk e kanë ndorë datën e zgjedhjeve, por kanë ndorë që të përgatiten për zgjedhje. Kjo është fokusi. Rrugës për gjatë përgatitjes për zgjedhje sigurisht ka edhe ngjarje politike të cilat nuk mund të anashkalohen, por fokusi janë zgjedhjet. Dhe kjo është një gjë pozitive. Pra përgjigja e opozitës për të ulë në tryezë, unë e konsideroj si një akt pozitiv, pavarësisht se teknikisht, profesionalisht, unë jam skeptik që ajo reformë zgjedhore është thelbi. Ajo nuk është reformë zgjedhore reale. Një reformë zgjedhore reale do duhet të udhëheqë një parlament pluralist, jo një komitet pluralist, po një parlament pluralist, i cili do duhet marrë përgjegjësi në emër të popullit shqiptar, po kjo do bëhet në një fazë, duhet bëhet teorikisht në një fazë të mëvonshme. Përfshi këtu edhe diskutimin për sistemin zgjedhor. Po, faleminderit madje që e përmendës këtë pyetje. Jo sot, dhe jo tani, dhe jo në pallatin e kongreseve, por në pallatin ku merren vendimet në emër të popullit. Kjo është një ndarje e madhe konceptuale që duhet ta kuptojmë një herë e mirë. Edhe një herë përsëris. Kjo është situata ku jemi sot. Dhe që të mos deteriorohet, të mos degeneroj akoma më keq, që të mos futemi në hullin, në çarkun që ka ngrit kryeministri për arsye taktike vetat, nuk i intereson atij as opozita, as populli në këtë rast. I intereson vetëm loja taktike. E përsëris kush është loja taktike? Duhet ta përsëris këtë, derisa të ngulet mirë në memorjet e njerëzve. Ai tenton të mbajë opozitën, shumicën e popullit shqiptar larg procesit zgjedhor, larg përgatitjes për zgjedhje, larg prezantimit të ideve dhe të projektit se si të jetë Shqipëria ndryshe nga Shqipëria e Tiranës. Këtë po presin të gjithë, pra dhe opozita për fat keq deri diku ka rënë të gratë dhe idealisht ai e kërkon opozitën të përçarë. Në këtë kuadër, zgjedhjet e arshme të shkohet sa më të përçarë që tjetë mundur. Në këtë kuadër, në qofë se ky skenar vërtetohet, në qofë se ky skenar vërtetohet, atëherë Shqipëria rreshqet formalisht dhe zyrtarisht në diktaturën e një njeriu vetëm. Në qofë se ky njeri është kaq i zoti, sa të na përçaj, na ndaj, na mbaj larg politikës, na mbaj larg realitetit, me gjithmen pastaj bravo i qofë. Në këtë kuadër, a duhet të ketë një marrëveshje paraprake mes opozitës jashtë parlamentit për një strategji të përbashkët pikërisht në këtë moment dhe mes këtij rreziku që ju thoni? Të gjitha janë të nevojshme. Marrëveshje, reagime, platforma, bisedime, taktika, plane lëvizje, plane, ku diun, konsultash publike, të gjitha këto duan të jetë harmonizuara pas më të vogël diskutim. Sepse nuk e imagjinoni, unë kam ja 3 muaj që jetoj jashtë Tiranës, por nuk e imagjinoni se sa ndihet me një herë, sa herë hapet një fashafem që upa u përçan këta, ndihet me një herë një klim jo e mirë. Apo jo. Dhe kjo është një gjë që nuk i shkon në favor popullit shqiptar. Njerëzve që kanë nevoj për të parë ndryshim, njerëzve që kanë nevoj për të parë një situatë tjetër. Domethënë, çdo lloj diskutimi që hapet, u përçan këta, u pajtuan këto, është tieni realist, është një gjë jo pozitive. Këto diskutime duhen mbyllur. Ai që ajo që nxit këto diskutime përçarëse, apo më keq akoma nëse ka të vërteta brenda kësaj, brenda këtij konspiracioni, atëherë unë mendoj që ata që i bëjnë këtë gjë tradhtojnë, janë tradhtarët në kuptimin politik të fjalës,
të kazës më të madhe që ka populli shqiptar sot për të rivendosur demokracinë. Rivendosje e demokracisë, rivendosje e pluralizmit në fakt parë dhe e demokracisë bashkë me të, janë kauza më e madhe që ka populli shqiptar sot. Kush është kundër këtyre, sigurisht do duhet fillon të nxit këto, jo për çarjen, jo ndasit, jo ky kështu tha ky, kështu tha ai etj etj. Unë nuk po them që opozita zyrtare është politika më e mirë e mundshme që ka mjedisi politik, as nuk jam nga ata që pengoj të tjerë të krijojnë grupime politike, por duhet kuptojmë një gjë. Çdo grupim që del jashtë logjikës opozitare, çdo grupim që nxit për çarjen e opozitës, pra qoftë konkurimin veç e veç në zgjedhje, duhet ta ketë të qartë që i shërben e Tiranës. Grupime të reja mund të krijohen, patjetër që po, por në çfarë se do ishin grupime brenda logjikës opozitare dhe brenda thesit opozitar, brenda koalicionit opozitar, absolutisht janë të mirëpritura. Çdo gjë tjetër, konkurim me vete, është njësoj sikur të konkurrohet me Tiranën. Është njësoj, absolutisht njësoj. Kështu që në këtë pas që jemi, ka filluar llogaria e koalicioneve. Jeni të bindur për këtë gjë. Ka filluar llogaria, pra si do jenë zgjedhjet e ardhshme, kush do jenë koalicionet e ardhshme. Kjo është betejë e nëndëshme, e pathëna e mjedisit politik. Kështu që sa më shpejt të sqarohen këto pozicionime politike që për mua janë të qarta, paktën mos sa shohim, por nëse ka nevojë ende të sqarohen, duhen sqaruar, duhen mbyllur deri në fund, aq më mirë është. Aq më i qetë, aq më i qartë do jetë elektorati shqiptar në përgatitje për zgjedhjet e ardhshme. Zoti Manjani, pastaj, kush triumfon? Ideja më e mirë apo projekti më i mirë apo programi më i mirë apo ekipi më i mirë, këta janë çështje pastaj që do duhet të sqarohen. Do duhet të sqarohen dhe shpresojmë këtë herë ti përkas vërtet qytetarëve që ti ta sjellë pra këtë panoramë. Është një fjalë e madhe, por duhet të ulemi pak më këmbë në tokë. Kur them më këmbë në tokë, kam parasysh këtë gjë, sepse të gjithë flasin për qytetarët, të gjithë flasin në emër të qytetarëve, të gjithë bëjnë sikur kanë hallet e të qytetarëve, bile në emër të qytetarëve merren dhe vendime kundër qytetarëve, por kjo nuk shkon më me të thënë. Çështja është fare thjesht. Qytetarët e Republikës së Shqipërisë më së pari kanë nevojë për sistemin demokratik mbrapsht. Pra duhet i japim demokracinë, lirinë dhe të drejtat themelore, të cilat sot nuk i kanë në pikë. Kjo është vërteta e kësaj gjëje. Dhe kjo këtu fillon çdo gjë. Do nuk është muhabeti që morën pagën e luftës se qeveria nuk jep paga, nuk ka për të dhënë paga, se kjo është muhabet kot. As shtëpi nuk ka për të bërë, se nuk ka qeveri që të bën shtëpi, por në radhë parë fiton liria. Njeriu i lirë zgjidh të gjitha. Kurse njeriu i nënshtruar do mbetet gjithë jetën i nënshtruar dhe regjimi kalon nga një skllavëri në një tjetër. Dhe njeriu i nënshtruar nuk është qiet dot, pret thesin e millit. Po, këtu nuk flasim më për sistem demokratik. Duke u ndalur pak, se dua të ndalemi pak shkurtimisht te 14 pikat e presidentit dhe te mundësia e uljes në Tryez, sikundër edhe nuk është fshehur pak në ditën e djeshme, me zotit Meta, zotit Rama dhe zotit Basha, çfarë sjell në këtë situatë? Shkurtimisht ju lutem që ndalemi edhe pak tek qëndrimi i ambasadës amerikane dhe reforma në drejtësi. Atëherë, unë nuk i di çka janë ftesat dhe antiftesat. Unë kam lexuar qëndrimet publike. Zoti Edi Rama ka përsëritur një qëndrim për të folur në një tryezë me kartat hapura me opozitën e Shqipërisë. Opozita e Shqipërisë, sipas meje, nuk do ka pse të ketë asnjë kompleks, është përfaqësuese e shumicës së popullit shqiptar. Kartat janë super të hapura. Tashmë të ulet me cilën do tryezë që kërkon kryeministri sundimtar dhe t'ia përplasin kartat në fytyrë. Çfarë problemi ka? S'ka asnjë problem. Absolutisht asnjë problem. Madje në këto tryeza mund shkohet dhe në zgjidhje, duke filluar nga zgjidhja për teatrin, nga e para në radhë. Patjetër që po. Teatri do ndërtohet ashtu siç ishte konceptuar në origjinal, në atë vend ku është. Pikë, kaq fare thjesht. Kush e pranon? Byrën. Kush e pranon? Kjo punë do ndodhi. Kjo do ndodhi, siç ka premtuar opozita. Sepse nëse smalla këtë fjalë, pastaj kjo është jemi vite dritë larg. Po kjo është fare thjesht. Me beton pa beton, me firma pa firma, me kujtun qa bëjnë këta, le të bëjnë qa të dur, pare thjesht është. Edhe vetë programi Partisë Socialiste për teatrin ka thonë që do të rikonstruktonte. Është momenti për të mbajtë atë fjallë, të rikonstruktoj. Me qenë se shëmbën, e ndërtoj nga e para për e qimë rikonstruksion, e emër një vend si të duhem. Por në atë vend,
dhe si pas projektit original. Dhe kështu më rrallë, për reformën zjedhore, të cilën unë nuk shofë që ka dakordësi parimore, pa? Ka mos dakordësi parimore, unë duke që janë në një mëndje, gjithë palet në atë komisionin e reformës, oke, nuk mund mos bjetë në një mëndje për qëndrime politike, të zëmë me qeveri transitore, pa qeveri transitore, këtë janë diskutime politike, të cilat mund bënë në këtë trujeza me kartat hapa, sepse nuk e vendos dot, as Damjani me Oherdin dhe me Petrit Basilin, apo me Rodina Hajdarin, nëse do rrinjë një qeveri, apo do ikë një qeveri. Kjo është një absurditet. E qartë. Por një tërës politike, e nivellit lartë, pa tjetër poma, me kartat hapa. Pse jo, qarë kompleksi ka? Një orë më parë do të bërgjë. Duke u ndalur pak, po, duke u ndalur pak vetë debati tjetër i hapur për çështjen e reformës në drejtësi, dua ndalem në fakt tek disa reagimet ambasadore. Së pari reagimi që erdhi, le të themi, mbështetës ndaj figurës së zotit Basha për sa i përket reformës zgjedhore për cilën ne po flasim, por ka pasur së paku dy mesazhe, të cilat nuk kanë arritur të kodohen ndoshta hapur, sikundër do ndodhte në fakt në gjuhën diplomatike në këtë rast. Marrëveshje prapa krave për reformën drejtësie ka quajtur dy ditë më parë ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ditën e djeshme ka deklaruar që politika nuk duhet bëj pazare për reformën drejtësie dhe për reformën zgjedhore. Kujt i drejtohen këto mesazhe? Me thonë drejtën, asë nuk lodhem hiq të mendoj se kujt i drejtohen këto mesazhe, sepse e vetë një gjë që nuk ja vlen të harxhojmë kohë është se çfarë thot X ambasador apo Y ambasador, përfshi dhe ambasadorin amerikan. Nuk shoh që... Ka një tërheqje të paktën nga termi reforme sukseshme në drejtësi, sikundër e kemi dëgjuar vazhdimisht nga ambasadë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ka qenë nxitëse e kësaj reforme. Po, padyshim, hap pozitiv është ajo që edhe ata vetë shohin pislëkun në të cilën është katandisur ajo reforma e sukseshme e famshme e tyre, por pozitivitet është, nga ana tjetër duhet kuptojmë fare mirë që mos mendoj njëri në Shqipëri që Washingtoni ka lënë hallet e veta dhe është duke u marrë me ne. Apo Brukseli, i cili ka hyrë në një betejë për ekzistencën e tij apo jo, kur them Brukseli Bashkimi Evropian, sot është në debatin më të madh ekzistencial të tij, të qëndrojë duke qenë solidar në borxhe apo të shpërndahet. Këto janë temat më dha që janë sot në glob, në globin politik. Dhe mos mendoni që këta njerëz tani kanë lënë temat më dha, dhe po merren me ne, kanë hallin ka reforma jo në qelbur në drejtësi. Kjo është një gjë fare e thjeshtë. Prandaj duhet fokus të merremi me punë tona se në takojnë ne të zgjidhim të gjëra. Duhet të zgjidhim ne vetë. E vetë një pyetje që kisha dhe kam unë për ambasadorin amerikan është kush ja kërkoi ndryshimin e sistemit zgjedhor, asistencën apo ndihmën që ajo ka dhënë për të na sugjeruar një sistem zgjedhor krejt papritur në mënyrë të beft, kur qëllimi është mbyllet kjo reformë që ka nisë njerë. Jo të mbajmë papunësisht të hapur temën e reformës. Zgjedhore, plazjefmonë. Po. Sepse që reforma ndrejtësi ka dështuar, këte e din të gjithë peshqit dhe gomerat e këti vëndi. Se njerëzit po e po, po dhe peshqit ndet dhe gomerat në për lëndina e din të gjithë. Që reforma ndrejtësi ka dështuar me turp më ditë. Dhe kjo është një pak nëse i vërtet. Sigur gjera do eci në rrugën e tyre, në rrugën e ashtu si që kanë një farë kujtion programi, por mos mendoni, ashtu si që nuk mendon shumica e njerëzve, dërë muse që po bëjmë drejtësi e po bëjmë shtetë. Kanë ikë të, kanë rënë të prallat të gjitha. Pyetja ime për ambasadorin amerikanë është kush ja kërkoj asistencen për reformën zgjedhore. Si pas jush, pse vjen tani kjo propozim për sistemin danez, apo qëfar dole sistemin do t'ishte? Pra po, kush ja kërkoj i kësaj? Kjo është pyetja, sepse kjo sqaron shumë gjëra. Zonja i ka bërë që opinionit publik, në thotë, kush ja kërkoj të ndim? Apo e dhakë shumë e ofertë pa kërkuar si konqencion? E sistemi zgjedhor, e dashur Armela, nuk është çështi konqencioni, asë çështi importi. Që një ambasadë amerikane në asilët si daneze, sepse nuk e di pse. Të pak të në të kishin propozu një sistem amerikan, e promovon vlerat amerikane. Apo jo? E shartë. Pra është i gjithë i çuditshëm, një gjë e çuditshme, një gjë pa kuptim, një gjë pa lidhje, një gjë që nuk shkon në favor të përfundimit reformës, por shkon në favor të zgjatjes, të zgjatjes saj. Në mos pastaj të jetë një lojë taktike që e din zonja se kujt i shërbem. Kjo është
Unë nuk dua ta besoj këtë konspiracion. Sipas jush kujt i shërben? Kam të drejtë të pyes. Kjo loja taktike, nëse do të ishte një etj. Ky është konspiracion. Unë nuk po hyj në konspiracion. Dakord. Por kam të drejtë të pyes si qytetar i këtij vendi. Pasi ta kem e falenderoj, jam gati ta falenderoj ambasadorën amerikane për ndihmën që na jep, patjetër që po. Por kush ja kërkoi këtë ndihmë? Që t'ja dim për nder tamam, kush ja kërkoi? Na thot kush ja kërkoi, që të fillojmë të kuptojmë se çfarë ka përtej kulisave. Pastaj historitë të tjera janë deklarata, është deklarata e rradhës që do harrohen si gjithë të tjerat. Nuk është ndonjë gjë për të çuditur. Është për të mbajtur mend fakti që ka një lloj mbështetje nga ana e saj dhe kjo është pyetja e fundit. Ndaj zotit Basha për rastin e reformës zgjedhore këtë herë se të dyja shkojnë bashkë me njëra tjetrën. Nuk më qetëson, as nuk më shqetëson se kë mbështet një ambasadë apo një tjetër. Një lider politik i vendit të caktuar mbështetet ose nuk mbështetet nga populli vet. Ky është kriteri. Se atë mbështet X ambasadë apo mbështet X ambasadë nuk është fare kriter, nuk qëndron fare. Madje mund t'ju them është e kundërta, sa më shumë të mbështesin ambasadat, më keq është. Kështu ka ndodhur pak deri më sot. Ka arsye që të jetë ndryshe deri në të ardhmen. Kemi pas politikan, kryeministra, ministra që kanë vizituar dhe shtëpinë e bardhë, por sa kanë ardhur kanë rënë. Nuk është ndonjë gjë për tu krenuar kjo që thelbi është kjo, fokus tek detyrat e shtëpisë, tek punët e shtëpisë, sepse këto gjëra nuk ka ambasadë që na i bën. Përgatitjen e vendit për zgjedhje nuk e ka detyrë ambasada amerikane dhe asnjë ambasadë tjetër na e bëj. Dakord? As sistemin e drejtësisë nuk e ka detyrë asnjë ambasadë na e bëj, duhet ta bëjmë ne vetë. Kjo është e vërteta kësaj gjëje. Tjerat pastaj janë prralla taktike që ky është me këtë, ai është me atë, ky ja futi këtij, ai qiti atij, kjo është mohabet kret palidhje. Kretësisht palidhje. Po, e mira është, dhe kjo është fjala fundit që thënë. E mira është që të vëmë trut në kokë dhe syt në ballë dhe ecim përpara. Sepse nuk ka për të ndëvu kusht tjetër, as syt në ballë dhe as trut në kokë. Po. E qartë. Zoti Manjani, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë të drejtë për drejtë. Mersi.